This conference will now be Invitati. recorded. D'accordo, John? Super. Filon? Da John? Invitati. Poi il di un po' di Johesh. Mirëserdhet edhe një herë, po a them zyrtarisht. Faleminderit që keni marrë kohë nga mbasditja e të shtunës të na bashkoheni për debatin e radhës në serinë e debateve. Fillimisht, unë dua të falenderoj Qendrën për Shkencë dhe Inovacion për Zhvillim, për ftesën, për të moderuar dhe për të qenë me ju këtë mbasdite dhe Fundacionin Shoqëria e Hapur për mbështetjen e projektit të debateve në mënyrë të vijuar. Është thënë e stërthëm që për shkak të kushteve në cilat gjendemi duhet kalojmë gjithçka online. Ne patëm disa probleme fillestare të teknologjisë, po jam e sigurt që edhe live të kishim qenë ose drejt për drejt fizikisht bashkë me njëri tjetrin, po do kishim pas probleme, do kishim filluar pak më vonë, dikush do vinte, dikush do vinte, e tjera me radhë. Ne po jetojmë në kohë shumë interesante. Interesante nuk është vetëm pandemia, apo zhvillimet e tjera që mund të ndodhin. Interesante është edhe koha në cilën po jetojmë, zhvillimet që po bën Shqipëria në lidhje me antarësimin në Bashkimin Evropian. Vetë situata brenda BE-s, situata në marrëdhëniet e BE-s me vendet e tjera. Dhe akoma më interesante është të dëgjosh të rinj që diskutojmë për këto tema. Sot jemi në Fakultetin e Biznesit, Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës. Un kam një, le të themi, dashuri të veçantë për këtë universitet. Është një universitet që kam pas bashkëpunim para shumë kohë, gjithmonë ka pas student shumë të angazhuar, student që kanë dëshiruar, gjithmonë kanë pas dëshirë të bëjnë gjëra të bukura. Po në njëjtën kohë ka edhe një staf për të përgëzuar, një staf që mbi të gjitha është edhe aktiv. Tema të cilën ne do të diskutojmë sot lidhet me zhvillimin ekonomik. Si antarësimi në Bashkimin Evropian do të sjellë zhvillim ekonomik apo jo për vendin, dhe është një temë që është, le të themi, e mbi diskutuar, e nën diskutuar në aspekte të tjera të saj, dhe do të jetë shumë interesant që jo vetëm për ne që jemi sot këtu, por edhe për gjithë audiencën që do ketë mundësi ta shohë online në momentin që ky debat do të hidhet në YouTube, të shohë perspektivën e të rinjve për këtë temë. Unë do t'ja kaloj fjallën profesorit tuaj, Eldianit, që të fillojmë dhe të vijojmë me debatin. Faleminderit. Eldian, fjalla për ty. Përshëndetje, është kënaqësi të jem pjesë e këtij webinari, si një ndër moderatorët ose bashkëmoderatorët dhe mentorit dy grupeve të studentëve të Fakultetit të Biznesit në Universitetin Aleksandër Mojsiu, mbi debatin universitar për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Për këtë mundësi që na u dha si mua si të studentëve, falenderoj Fundacionin Shoqëria e Hapur për Shqipërinë dhe sigurisht dhe Skidevin. Integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian është një rrugëtim i filluar më herët, shumë vite më përpara, dhe evenimenti më i fundit ishte në datën 24 mars 2020, ku Këshilli Evropian miratoi hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Tema që do diskutojmë me grupet pro, që do të flisë pak më poshtë, dhe grupet kundër në këtë webinar është antarësimi dhe në Bashkimin Evropian sjell zhvillim ekonomik për vendin. Dhe për këtë qëllim kemi ngritur dy grupe të mëposhtme. Studentët e grupit PRO, që është lidere Klari Samuka, Claudia Suziu, Claudia Xhepexhiu dhe Mario Sarxha. Ndërkohë studentët e grupit kundra janë Rustem Selimaj, lider, Dajana Bura që për momentin nuk është online, Edona Jusneli dhe Emilian Sallaku. Në lidhje me temën janë bashkënduar disa pyetje. Dhe po e fillojmë me të parën, pasi ta diskutojmë, pasi po fillojmë me pyetjet e tjera. Por kjo pyetje shërben për të dy grupet. Cili është qëndrimi juaj lidhur me temën antarësimin në Bashkimin Evropian si zhvillimin ekonomik të vendit? Besoj dy lidera pro të filloj tani dhe lideri kundër, më falni, të filloj pasi të mbaroj lidera pro. Jam i qartë? Dëgjohem? Po, dëgjohesh. Okej. Ta fillon me Clarissa, dhe marrë shjallën? Po, dëgjohem shumë me shkupin. Po, dëgjohesh shumë me Clarissa, mund të fillosh. Po, okej.
Si fillim përshëndetje, si pjesë studente Universiteti Aleksandër Mosio, ndjej kënaqësi të jem pjesë e këtij debati universitar për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Zhvilluar nga Fondacioni Student dhe Shqipëri Shoqëria Afër për Shqipëri. Si studente në Fakultetin e Biznesit, jo vetëm unë, por besoj gjithë anëtarët të dy grupeve, kemi zgjedhur këtë temë, pasi na u duk më përshtatshme në bazë e një orive që kemi në lidhje me fushën që ne studiojmë. Si lider e grupit pro, më por do të ndërgjit disa nga argumentet pro temës që kemi në diskutim dhe elementet politikë që unë do të bazohem. Së pari është konkurenca, këto janë elementet kyç që do të ndjek në diskutimin, në fjalimin tim, konkurenca, eksportet, rritja e eksporteve, investimet e huaja, si dhe certifikimi dhe strukturimi ose cilësia e produkteve dhe shërbimeve që do ndikojnë në rritjen e ekonomike në Shqipëri. Rrugëtimin e saj për që në antare bashkimit e Europian, Shqipëria e startoj me në shkimin e marrëveshjes stabilizim ose cilin në 2006 të 2006 në Luxemburg me bashkimin e Europian. Integrimi Shqipërisë në bashkimin e Europian dhe standartet që përkohen të arrije në këtë proces, janë mendoj se është një faktor përcaktues dhe nxitës për fushën e konkurrencës. Ne dimë që në një mjedis konkurrues, gjithmonë siguron që do të ketë hyrës potencial në garë për të prodhuar një produkt të ri apo për të ofruar një shërbim më të mirë. Dhe si pasojë konkurrencës së fuqishme, përbën nxitës kryesor të rritjes së produktivitetit dhe siguron që në tregun të mbështetës të mbetet konkurruar. Dhe pasoja pozitive që përcjellet te konsumatori është ai do të ketë mundësi zgjedhje, do të ketë produkte më cilësore dhe me çmime më të drejta. Kjo rritje produktivitetit do të sjellë dhe rritjen ekonomike të vendit. Së dyti, hapja në tregun evropian do të ndihmojë në rritjen e eksporteve. Si studente në fushën e ekonomisë, ne gjithmonë po studiojmë ekonominë e vendeve të ndryshme. Ne mendojmë që një vend që është i zhvilluar është ai vend që ka eksportet e larta. Kur përmendim eksportet për një vend, të saktuar që nuk kupton që shumë ndërmarrje janë punë në funksion të prodhimit, pra në rritje të produktivitetit, për të prodhuar të mira dhe shërbime, produkte më të mira. Në shkrimi i marrëveshjes që kanë lartë përmendur, është lejon një hyrje më të mirë të prodhimeve në vendet se në tregun e përbashkët evropian. Me përmirësimin e fushëve të eksportit, lindje dhe mundësi dhe mundësi të shumta për zhvillimin e kompanive shqiptare dhe ekonomisë kombëtare në tërësi. Mendoj se hapja në tregun evropian ka disa efekte pozitive, të cilat do t'i përmend më poshtë. Prodhuesit do të zgjerojnë tregun dhe duke konkuruar me prodhues të tjerë, do të përmirësojnë produktet dhe shërbimet për të përshtatur tregut evropian, i cili në vetvete kërkon produkte të standardizuara. Prodhuesit shqiptar do të përfitojnë nga ekonomia e shkallës me zgjerimin e këtyre tregjeve. Gjithashtu, prodhuesit e produkteve bujqësore do të përfitojnë nga avantazhet që vendi i ka për cilësinë e produkteve bujqësore nga kushtet klimatike të vendit tonë. Rritja e eksporteve, gjithashtu do të rrisë produktivitetin që e tash dhe ky rritje e produktivitetit do të rrisë edhe numrin e të punëtorëve. Sipas burimeve të Instat 2020, eksporti i Shqipërisë në Europë ka një rritje progresive nga 226 milionë në 2015 në 238 milionë në 2019. Së treti janë investimet e huaja. Investimet e huaja do të kenë një rritje progresive. Impakti tjetër pozitiv që shoqëron anëtarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian është kjo rritje e investimeve të huaja, sepse Shqipëria ofron mundësi të mëdha për investitorët potencial nëpërmjet avantazheve që vendi i paraqet, siç janë pozicioni gjeografik, burimi natyror, kosta e ulët të fuqisë punëtore, tokën dhe lëndëve të para.
janë këto element që përbëjnë avantazhe për rritjen e investimeve të tua. Vendi ynë gjithashtu kufizohet dhe me Greqinë dhe Italinë, që janë dy aktorë potencial për për investimet e huaja në vendin tonë. Nga grafitit e poshtër më poshtër që kam zgjedhur, të regon dhe nivellin e investimeve të huaja në Shqipëri, nga vitin 1993 deri në 2010, ku kemi relativisht rritje progresive nga 150 në 1100 milion të investimeve të huaja në Shqipëri sipas burimit të Bankës së Shqipërisë. Së katërti, element që e përmenda ishte dhe standardizimi dhe qertifikimi i produkteve dhe shërbimeve sipas standardeve të BE-s. Që rritërimisht do t'i bëjë produktet dhe më konkurruese në tregun shqiptar dhe evropian. Përfitimet nga procesi integrimi në BE për sigurinë ushqimore janë të shumta. Ku më poshtë po përmend disa, siç janë përmirësimi i cilësisë dhe sigurisë ushqimore, që mund të ndryshojë strukturën e prodhimit dhe përpunimit dhe depërtarive fitoruse. Prodhuesit dhe përpunuesit të ushqimit kanë përmirësuar praktikat dhe teknologjinë e prodhimit të produkteve, duke rritur kështu dhe aksesin e produkteve për të qenë konkurruese në tregun ndërkombëtar të eksportit. Si dhe zbatimi i legjislacionit të BE-s, dhe të mundsoj të kontrolloj hyrjen dhe daljen e produkteve ushqimor të pa kontroluar, duke paraqitur kështu dhe rreziqet shëndetësore të konsumatorëve. Përfitimet të konsiderueshme nga procesi integrimi gjithashtu do të kenë edhe persona të cilët merren në fushën e sigurisë ushqimore, ku i personeli do të trajtohet në nivel ndërkombëtar nga ekspertë të fushës të të duar. Përfitimet e integrimit do të jenë të dukshme në një periudhë afatgjatë, por kostot përfaqësojnë një faktor afatshkurtër. Gjithashtu, investimet në sistemin e gjurmimit ofrojnë përfitime të shëndoshme në sistemin për aktorët në zgjidhjen e furnizimit, duke përfshirë kështu të tërheqjet e shpejtë të ushqimit jo të sigurt, çmime premium për ushqimet e sigurta dhe pështime të mallë për konsumatorët. Pra, standardizimi dhe qertifikimi i produkteve dhe shërbimeve do të orientojë ekonominë shqiptare dhe bizneset të strukturohen në mënyrë të tillë që të realizojnë produkte cilësore dhe të certifikuara për tregun evropian. Përfitimet dhe do të jenë të dukshme siç e përmenda në një periudhë afatshkurtër, por afatgjatë, por kostot përfaqësojnë një faktor afatshkurtër. Mund të flasun? Po, mund të vijosh. Faleminderit, Teresa. Atëherë, së pari përshëndetje, unë jam i student të financë kontabilitet, ju falenderoj në emër të grupit, falenderoj Fondacionin Shoqëria e Hapur për Shqipërinë dhe sigurisë Skidev për këtë mundësi që na dha neve për të marrë pjesë në një debat të tillë. Atëherë, si çdo temë që mund trajtohet, edhe kjo e sotshme ka argumente pro, por ka dhe shumë argumente kundra. Gjithë argumentet që tha Clarissa jam dakord, por jo domosdoshmërisht këto argumente mund të sjellin një përfitim ekonomik për vendin tonë. Dim që kemi kaluar një situatë kaos i para viteve 90, le të them, por pas këtyre viteve kishim një rënje ekonomike dhe vështirësi për të rikuperuar atë rënje ekonomike. Këtë gjë për këtë arsye ka shumë fakte dhe tregojnë indikatorët ekonomik si që GDP-a, inflacioni, papunësia e vendit tonë dhe mungesa investimeve të huaja në vendin tonë. Gjëra që tregojnë kundra pjesëmarrjes së Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Clarissa përmendi dhe të konkurrosh produktet evropiane. Kjo është diçka që kërkon një investim të lartë, eksperiencë të lartë dhe menaxhim të mrekullueshëm në këtë fushë, gjë që vendi jonë nuk është akoma
në stadin e duhur për të bërë këtë. Prodhimet në vendin tonë, prodhimet që kemi edhe këto ekzistuese po na prishin sepse cualiteti nuk është i duhur për të mbajtur ato dhe jo më për të konkuruar jashtë. Është absurditet të mendosh që me këto kushte që vendi jonë është për momentin të arritë të konkuroj vendet europiane, qoftë edhe ato dy vende që përmeni Clarissa, Greqinë dhe Italinë. Një gjë tjetër që Clarissa preku dhe më interesoi ishte eksporti. Qoftë do marrim pjesë, qoftë do jemi pjesë e Bashkimit Evropian dhe kemi eksporte. Duke ditur që për momentin eksporti neto që gjendet nga shuma e eksporteve duke zbritur diferencën, duke zbritur importet në vendin tonë është shumë negative, ka dhe vazhdimisht importet rriten dita ditës dhe eksportet zvogëlohen. Kjo tregon që prapë është një shkak tjetër që nuk kemi gati për të marrë pjesë në Bashkimin Evropian. Vendi jonë sërish karakterizohet nga bizneset e vogla, si që dim gjithë, se cili qytetar mundohet të nxjerrë bukën e gojës në biznes vogël, dhe me këto biznese ekzistuese që ka vendi jonë, kur nuk do të ishte mundur të konkuronte me bizneset e mëdha që janë në Evropë. Si vend në zhvillim, si sektor parësor kemi bujqësinë, dhe por cilësi bujqësia duhet të ketë një cilësi në lirizimin e bimëve ose produkteve që na sjell. Një studim që është bërë tregon që cilësia e këtyre plerave kimik është minimale, nuk është e kontrolluar si në vendin e Bashkimit Evropian. Kjo gjë sjell një tjetër mangësi tek fermerët dhe një tjetër mangësi tek sektori i bujqësisë në vendin tonë, të cilin ne kemi si sektor primar. Duke mos përmendur edhe turizmin, që nuk është vendosur fare as nga investimet e huaja dhe as nga vetë vendi jonë. Për të përmendur një pjesë tjetër të turizmit, si një sektor që duhet ketë prioritet në vendin tonë, dua të përmend higjienën minimale në vend, duke mos folur pastaj për pagat e ulta në sektorin ekonomik, papunësinë e lartë, qytetarët po vetëm 3 muaj të verës mund të jenë në punë një pjesë e madhe e tyre, por 9 muaj të tjerë pa diskutim që janë të vështira për gjithë vendin tonë. Këto dhe shumë arsye të tjera që nuk mund t'i përmend tash se duhet gjithë ditën për të folë, tregojnë që nuk jemi akoma gati për të marrë pjesë në Bashkimin Evropian. Kaq kisha, faleminderit. A është dhe me pyetjet e tjera, ju lutem? Eldian? Po, derisa të rikthehet Eldiani, unë them që të vijojmë me pyetjen e radhës. Unë do ju lutesha vetëm një gjë të vogël. Clarissa, të dy dhe Clarissës edhe Rustemi, që të përveç që të listoni pse mendoni ju arsyet, për shembull, nuk jemi gati për këtë, për të qenë pjesë e BE-s, apo nuk jemi gati për të konkuruar, sepse eksporti është më i vogël se importi, kemi një bilancë negative etj. T'jepni edhe 2-3 arsye pse ndodh kjo gjë. Mendoj që në këtë mënyrë do e kemi më të plot argumentin. Si mendoni ju që mund të përmirësohet zhvillimi ekonomik në vend? Mund të flas? Po. Duke filluar që për të eksportuar produkte duhet të kalojnë në doganë për të dalë në një vend tjetër ose për të pasur përfitime më të larta. Vetë shteti jonë është i gatuar i tillë dhe taksat doganore janë ekstremisht e larta. Shpar pash një studim që taksat e vendit tonë krahasohen me ato spanjolle apo portugeze apo franceze që janë vendet më zhvilluara të rajonit. Kjo gjë një fermer ose një kompani e vendit tonë nëse ka dëshirë të eksportoj produkte jashtë për të pasur përfitimet e veta, thjesht çmimet ku të shkojnë në vendin e huaj do jenë tepër të larta. Pse do thonë ju se do kemi asnjë lloj fitimi nga taksat, se shteti po shtryll fermerët, po shtryll kompanitë vendase dhe nuk jep mundësi atyre të
të jenë të lirshme, të kenë taksat ulta dhe të korrin përfitime në vendet e tjera. Clarisa? Mund të vijojmë edhe me pyetjen e radhës. Mendoj që mund ta filloj Clarisa të mbajmë të njëjtin skem. Në fillim argumentet pro, pastaj argumentet kundër. Gati? Cili nga grupi do të flasë për komentin pro, ju lutem. Mund ta përsërisë një herë? Si mund të përmirësohet zhvillimi ekonomik në vend? Dhe një pyetje të dytë që kemi është a ka ndihmuar BEI-ja në zhvillimin ekonomik në vendin tonë deri tani? Po, për të pyetje, mund të lë Claudia të të gjiu, të ndaj rësimi, të cila e kamë të gjiuar informacionet. Faleminderit. Po, Claudia, fjala është për ty. Atëherë, shëndetje, më dëgjoni? Po. Atëherë, përsa i përket ndihmës që ka dhënë dhe ka ofruar Bashkimi Evropian për zhvillimin e vendit tonë, ka qenë pothuajse gjithmonë e konsiderueshme dhe konstante, duke angazhuar në fusha të ndryshme të anës sociale, politike dhe ekonomike të vendin tonë, duke integruar me standardet europiane çdo gjë që në vendin tonë është prezente. Se normalisht në vendin tonë për sa i përket anës shoqërore dhe zhvillimit individuale, shoqërore, ekonomike, jo për të denigruar vendin tonë, por është lehtësisht e observueshme që ka mangësira nga kjo anë. Dhe duke u inspiruar dhe duke u integruar gjithmonë më shumë në eksperiencën e mëparshme që kanë pasur shtetet e Bashkimit Evropian në momentin që ndodhi në të njëjtin stad që jemi ne në këtë moment, ose pak a shumë se normalisht kanë pasur histori të ndryshme dhe kanë kaluar eksperienca të ndryshme gjatë historisë së tyre dhe janë shtete të ndryshme, por eksperienca është pak a shumë e njëjta për të gjithë për sa i përket pjesës ekonomike, sepse studimet dhe teoritë që ato ndjekin janë pothuajse të njëjta dhe kanë të bëjnë me tregun e lirë, edhe qarkullimin e lirë dhe funksionimin sa më të afërt të institucioneve me individët edhe shoqërinë dhe qytetarët vendas. Prandaj mendoj që duke u inspiruar në eksperiencat e mëparshme që kanë pasur këto vende, edhe ne normalisht të angazhohemi. Mfal, po më dëgjoj. Okej. Që po thoja që edhe ne mund të angazhohemi dhe mund të zhvillohemi nga të gjitha fushat shoqërore. Dhe normalisht nuk mendoj se kjo do të ishte vetëm një utopi, por Shqipëria mund të jetë në rrugën e duhur nëse integrohet në Bashkimin Evropian për të arritur në hapin ku ndodhen shtetet të tillë, duke evituar gjithsesi edhe domethënë duke evituar që të shkojnë në rrugëtimin ku kanë ndaluar shtete si Romania ose Ukraina në momentin që kanë hyrë në Bashkimin Evropian. Besoj se këto rrugëtime Shqipëria mund t'ja anashkaloj nëse angazhohet në mënyrën e duhur, sepse ka pasur edhe eksperienca negative, ka pas eksperienca vizuale negative, duke parë se çfarë ka ndodhur këtyre shteteve, dhe mund të marri vendime për të vendimarrje që shkojnë kundra atyre që kanë marrë këto shtete më parë për t'u angazhuar më mirë në Bashkimin Evropian, për t'u integruar dhe që individët të kenë lehtësisht komunikim dhe zhvillim në këtë Bashkim Evropian. Pastaj, për sa i përket anës financiare, normalisht Bashkimi Evropian ka pasur edhe programe që angazhoheshin në mënyrë më konkrete për të ndihmuar jo vetëm Shqipërinë, por të gjithë shtetet e Ballkanit Lindor, edhe ish Jugosllave. Për shembull IPA, që është një program i ndarë në disa faza,
edhe ka pasur si synim kryesor që të asistoj të gjitha të shtetet para se të aderojnë në Bashkimin Evropian, duke i mbështetur nga ana financiare edhe duke synuar integrimin e këtyre vendeve nga ana politike dhe nga ana ekonomike, duke i dhënë standardet europiane. Normalisht, si mund të arrijet kjo, do më thënë se si ndimon? Ndimon duke ndërtuar institucione më të forta, sepse do më thënë dhe në Bashkimin Evropian, institucionet më në forcësia institucioneve ka qenë gjithmonë një temë që është diskutuar deri në vitet e fundit me traktatin e Nicës. Sepse këto kanë qenë edhe mangësit që ka pasur Europa dhe qytetarët europian nuk ndiheshin të sigur deri në momentin që institucionet i bënd të ndiheshin të sigur. Dhe kjo është thelbi dhe për Shqipërin, problemi më i madh që ndronë tek institucionet. Dhe tek dhe normalisht Bashkimi Europian ka mundësuar edhe një mënyrë se si Shqipëria mund të menaxhoj fondet për të integruar në Bashkimin Europian. Këtu normalisht siç tham nuk bëjmë pjesë vetëm Shqipëria, pastaj kemi edhe një fazë të dytë të programit IPA që përsa që i përket viteve 2014-2020. Në 2014-ën për Shqipërinë u hapën edhe dyert për të. Ja, dhe të lutesha që të vijoje pak më shpejt. Okej, okay, në rregull. Okej, okay, siç po thoja, në 2014-ën për Shqipërinë u hapën edhe dyert për në Bashkimin Evropian më shumë më haptazi. Edhe kjo, do më thënë, kjo program i ndimoj akoma më shumë përsa i përket demokratizimit të Shqipëris, syndimin dhe respektimin e ligjit dhe të drejtave themelore të njeriut, mjedisin, konkurencën ekonomike edhe arsimin. Edhe këto jam. Do më thënë, nëse keni në një pyetje, mund mi bëni që mos të vazhdojmë që të ecim çik më shpejt nëse është problem. Faleminderit Claudia. Rustem? Atëherë Rustem, Claudia u fokusua tek pyetja e dytë. Kështu që unë do doja dhe të lutesha që ti ose ndonjësh prej skuadrës tënde të fokusoj po të kjo pyetje dhe pastaj të vijoni me të parë, domethënë ta reversim, ta përmbysim lindin e pyetjeve. Faleminderit. Atëherë po ka pra do ju lutesh që sjellja eksperiencave të vendeve të tjera është gjithmonë shumë e mirë sepse gjithmonë analizat krahasuese sjellin informacion, sjellin të reja, po do ju lutesha që të na ndihmonit me argumenta për Shqipërinë. Domethënë, nëse ne themi që ka ndihmuar deri tani MBE-ja në zhvillimin ekonomik apo jo, për të sjell po, arsyet që u listuan dhe jo pse. Sepse mund themi 1 2 3 gjëra janë arritur, por këto kanë sjell gjëra të tjera dhe të flasim për situatën edhe domethënë në këtë linjë. Faleminderit. Atëherë un po pyes pjesëtarët e grupit nëse dikush tjetër ka dëshirë të flasë, nëse jo, atëherë po marrun fjalën sërish. Audienca është e qetë, e heshtur, kështu që besoj se do vijosh ti prapë. Kështu që po vijoj prapë. Claudia tha foli për eksperiencën e vendit tonë dhe preku që kemi pasur shumë eksperienca negative. Unë mendoj se ky popull përderisa ka kaluar shumë eksperienca negative duke mos pasur një rritje graduale drejt eksperiencave pozitive, mendoj se do të ketë tepër të vështirë për të marrë për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian për moment, në këtë moment krize që jemi. Clarisa tha që BE-ja ka ndihmuar shumë vendin tonë, por preku dhe pjesën e menaxhimit të fondeve që BE-ja ka sillur për vendin tonë. Atëherë përderisa BE-ja na ka ndihmuar, okay, dakor, ka sillur fonde, para. Por nuk mendoni që një vend si Shqipëria që korrupsioni është maksimal, transparenca mungon, dhe shumë faktorë të tjerë qeveritarë ndikojnë në mos menaxhimin e mirë të këtyre fondeve dhe nuk i përdorin ato për të sjellur
efikasitet ose dobi për vendin tor, por i përdorin për interesa personale. Duke nisur nga këtu, duke mos folur për gjëra të tjera, bie poshtë direkt si argument dhe me këtë korrupsionin, me këtë mos transparentën që është mësuar të ecë i vendi jon, kur po kur nuk do jemi gati për të marrë pjesë në Bashkimin Evropian. Besoj se kaq mjafton. Faleminderit. A mund të rikthehemi tek pyetja e parë? Faleminderit Rustem që përmendën një nga elementet që është mungesa e transparencës, e cila shihet si në proceset është vlen për proceset demokratike, por gjithashtu është shumë e rëndësishme edhe për zhvillimin ekonomik. Le të kalojmë tek pyetja e parë. Si mund të zhvillohet përmirësimi, si mund të përmirësohet zhvillimi ekonomik në vend? Eldian, nëse do të shtosh apo të ndërhojnë, me qënë se tani të kemi me... Su shkuta me të rullar edhe nuk një pjesë të debatit nuk e dëgjoja dot. Në lidhje tani jemi në pyetjen e tretë, lutem Orkidea, si mund të përmirësohet zhvillimi ekonomik në vend? Okej, besoj një nga studentët do ta marrë fjalën. Qëse mund të filloj unë? Po, okej. Ok, Emilian. Dakor. Atëherë, pikë së pari, dëshiroj të përshëndes të gjithë stafin pedagogjik edhe studentët që marrin pjesë në debat. Dhe po, vendi ynë është një vend i cili ka mundësi edhe premisa të mira për të pasur një zhvillim të mëtejshëm ekonomik. Megjithëse ritmet e prodhimit të brendshëm bruto kanë qenë me trend pozitiv gjatë viteve, me norma një shifrore natyrisht, vendi ynë ka mundësi të mëtejshme dhe mundësi të mëtejshme për të pasur një zhvillim akoma më të mirë duke u fokusuar në avantazhet dhe resurset që vendi ynë ka. Disa nga sektorët kyç ku mund të ndërhyet në mënyrë që të katalizohet ecuria pozitive e ekonomisë, mund të paraqiten në disa pika të thjeshta. Një pikë është zhvillimi dhe shfrytëzimi i burimit natyror, minerare dhe energjetike në mënyrë sa më eficiente. Siç e përmenden dhe studentët e tjerë para meje, burimi energjetik dhe mineral në Shqipëri është një vend shumë të rëndësishëm dhe një përmirësim i mëtejshëm do të çonte në një inkrementim të hyrave në vend, pasi ky sektor zën një pjesë rëndësishme të eksportit ton. Një pikë tjetër është edhe zhvillimi gjithashtu i sistemit blektoral dhe bujqësor, të cilin konsideron element mjaft të rëndësishëm për Shqipërinë. Avantazhi të pasur burim natyrore të kombinuar me pozicionin gjeografik dhe faktorët e zhvilluesh, siç janë klima e tjerë, japin ekonomisë një lloj frymarrje, pasi duke nisur si avantazhuar vendi ynë, ka një kosto më të vogël investimi. Një pikë tjetër e rëndësishme ku Shqipëria mund të zhvillojë për një inkrementim të ekonomisë është gjithashtu në aktivet afatgjata, pra në infrastrukturë dhe në industri të ndryshme të vendit, ku Shqipëria ka një avantazh krahasues dhe absolut. Të gjitha këto investime në aktiva afatgjata janë një faktor afatgjat për zhvillimin e vendit, pasi ulin kostin e aktiviteteve ekonomike. Dhe në rast me që po flasim për hyrjen në BE, letësojnë gjithashtu tranzicionin nga një vend jashtë Bashkimit Evropian në një vend drejt Bashkimit Evropian. Gjithashtu duhet të bëhet një rritje të cilësisë së fuqisë punëtore, pra të kapitalit njerëzor dhe të punëtorëve të Shqipërisë. Dhe specifikisht ajo pjesë që investohet në rritjen e kapaciteteve dhe përmirësimin e cilësive të saj është një faktor domethënës në ndikim direkt në rritjen e ekonomisë. Më pas duhet të kemi parasysh që duhet të ndërmerrem politika të ndryshme që stimulojnë rritjen e pagave të punëtorëve dhe përmirësimin e kushteve të punës, duke rritur pra sigurinë, standardet e higjienës, standardet sociale në punë, dhe duke rritur gjithashtu dhe kapacitetet e punëtorit. Kjo është një faktor domethënës gjithashtu për një ekonomi sa më të shëndetshme dhe sa më progresive. Gjithashtu, ne duhet të kemi gjithmonë mbështetjen e vazhdueshme në sektorin e turizmit dhe promovimin e saj, pasi Shqipëria në arenën ndërkombëtare njihet për avantazhet e saj në turizëm, pasi është një vend i pasur me shumë burime natyrore,
të cilën mund të flasim për sektorin turizmit të plazhit, pra të detit, ku kemi një bregdet të mrekullueshëm rënor dhe një bregdet guror në jug të vendit, por duhet të kushtuar rëndësi sepse nuk i është kushtuar shumë rëndësi pjesëve të tjera të këtij sektori, pra të turizmit, ku duhet i dhënë më shumë dritë turizmit historik për shembull, pasi vendi jonë është një vend plot histori, ku kemi shumë kalare të ndryshme për shembull në vende, edhe turizmit malor, edhe gjithashtu turizmit të gjelbër. E përmenda edhe më parë që industria e bujqësisë dhe blegtorisë është një nga pikat kyçe të Shqipërisë dhe një shtysë më ndihmëse për të do të ishte zhvillimi i industrisë agropropunuese. Pra në mënyrë që zinxhiri ekonomik i përpunimit të produkteve bujqësore dhe blegtorale të zhvillohet brenda vendit, kështu duke pompuar ekonominë tonë në krahasim me importet e jashtme. Dhe do të thoje që gjithashtu duhet të kemi edhe një ambient politikisht të qëndrueshëm, pra të krijojmë kushte të favorshme dhe ndërmarrja politike të ndihmojë industrinë të ndryshme shqiptare nëpërmjet subvencioneve të ndryshme, në ndihmave ekonomike, pasi siç e përmendi edhe Rustemi më parë, 4-5 ose rreth 78% të ekonomisë shqiptare përbëhet nga biznesi i vogël, i cili është në pamundësi për të vetë financuar gjatë gjithë kohës dhe për të pasur një rritje graduale. Kështu që një ndihmë e shtetit mund të ndihmojë që vendi ënë të rritet gradualisht në një pikpamje ekonomike. Faleminderit. Kjo ishte e gjitha për mua. Mund të ndërhyj vetëm 2 minuta? Po. Të shtoj edhe diçka se duke ditur që vendi ënë parësor ka turizmin dhe dim që kemi shumë e shumë vende turistike akoma të paprekura. Mendoj se i duhet një marketing i mirëfillt vendit tonë, gjë që i mungon së tepër me Covid fundit. Ne jetojmë Durrës dhe dim që zona e Kalmit është prallore, me një investim vendas ose të huaj, ajo mund kthehet në një burim fitimesh dhe si rrjedhimisht sjell një rritje ekonomike për vendin tonë. Dua të kam gull fort tek marketingu. Vendet shqiptare janë, por mungon marketingu dhe për shkak të mungesës të këtij marketingu dhe investimet e huaja janë të pakta. Vazhdojmë më tej. Po, të vijojmë me ata që janë kundër, nëse mund të kemi një kategori kundër. Po të lutem Rustem. Në fakt, ne jemi kategoria kundër, po këta mund të ndërhyjnë. Në fund të kundërshtohet zhvillimi i ekonomisë tonë. Edhe jashtë kornizave të Bashkimit Evropian. E drejtë, e drejtë. Por këtë dhe, mund të ndërhy? Po, pa tjetër është. Unë thjesht po flisja, për aq kosa nuk flet ti. Natyra e pyetjes së tretë është më shumë aprovuese dhe prandaj studentët janë të informuar vetë edhe nga ana ime, vetëm me avantazhet që ka Shqipëria dhe që mund të shfrytëzohen për zhvillimin ekonomik të vendit. Prandaj përkundra s'para mund të kundërshten. Nga vetë natyra e pyetjes besoj. Pyetjes së tretë. Do të thonë janë informuar vetëm për tjetër. Për hapësira që ka ekonomia shqiptare dhe avantazhet që përfaqëson Shqipëria për zhvillimin ekonomik. Në këtë kuadër. Po fakti që vendi jon s'ka marketing, si mund të ecim ekonomik? Si mund të përfitojmë? Atëherë, faleminderit. Rustem, nëse mund të ndërhyj, unë do të vlerësoja, le të themi që Emiliano bëri një renditje shumë të mirë të sektorëve, arsyeve pse le të themi, do të ketë zhvillim ekonomik të Shqipërisë dhe cilët do të jenë sektorët të cilët duhet të ndërhyjet, është emergjente ndërhyrja. Ajo çfarë, prandaj thash nëse mund ta quajmë kundër, unë do të le të themi do të dëshiroja që të evidentoheshin problematikat. Për shembull, një nga gjërat që përmendi Emiliano lidhet me cilësinë dhe sasinë e fuqisë punëtore. Do me thënë, si me qënë, apo jo, pjesë e bashkimit evropian, kemi nevoj që të jemi konkurus,
si brënda BES, vashtu edhe si qemi aktualisht, për një fuqi punëtore e cila të ketë aftësi të caktuar edhe të cilat i përqishe nevojave të tregut të punët të sotëm. Por, a ndodhë kjo aktualisht, për shëmbu? Dhe është një nevoj, ajo të pasaj që fa përmëndetin në lidhje me marketingu, në egziston kalmi në Durrës, nuk kam pas fatin që ta shok, ku kam qenë para disa vitesh, nuk ka pas infrastrukturë, më thënë, jemi detyruar të marrim një makinë posaçërisht për të shkuar atje. Më thënë, të evidentohen cilat janë, le të themi, një seri problematikash, të cilat stepin zhvillimin ekonomik. Përpos atyre çfar përmendi Emiliano, për shembull, mund të themi infrastruktura. Më parë ti përmendet mungesën apo jo të transparencës. Më thënë, të gjithë analizën që ju keni zhvilluar, cilat mund të jenë këta element të cilët stepin apo nga dalsojnë zhvillimin ekonomik të Shqipërisë, që pastaj gjithashtu të ndikon edhe në aftësitë e vendit për të konkuruar në BE. Në qoftë se mundeni. Po, në qoftë se mund të ndërhyjun. Okej, vazhdo. Në rregull. Atëherë, nëse është mundur Rustemi të na thotë diçka, meqense është rradha e tij, që mos ta lëmë se filloi u bëgati të flisë dhe unë ndërpreva tani. Dhe okay. Nëse Rustemi don të nevojë që të ta mendoj, mund të vazhdosh ti dhe pastaj kthehemi prapë tek ai. Është, domethënë, është totalisht në dorën tuaj si ta zhvillojmë këtë pjesë. Dakor. Jo, unë jam... le të vazhdoj Rustemi. Por da? Unë jam për herë i gatshëm, mund të vazhdoj edhe vazhdon. Problem. Në rregull, fillo ti, vazhdo. Atëherë profesoresha para na tha për si mund të kemi një rritje. Në vendin tonë ka shumë profesionist, le të themi, se është preja punë ka, po s'ka profesionist, është pa vlerë. Profesionistët në vendin tonë janë, por pse këto profesionist detyrohen të largohen nga vendi jonë dhe mos qëndrojnë tu që të rrisin ekonominë e vendit? Një ndër faktorët kryesor janë pagat e ulta. Kemi një GDP më të madhe në rajon, por një pagë minimale. Dhe kjo është parësore. Paga minimale është 206.000 lekë në vendin tonë, gjë që për një familje dhe të themi e kalon me shumë vështirësi muajin. Dhe ky faktor ndikon pa tjetër së tepërmi në ekonominë e vendit dhe këto profesionistë, këto student apo ku diun detyrohen të largohen për një jetesë më të mirë. Vetë vendi jonë nuk i ofron pagat e larta dhe stimulimin e tyre për qëndruar në vend. Tash i vazhdoj. Vazhdoj. Po. Në rregull. Atëherë do të thojë që vendi ynë ka shumë vështirësi në përparimin ekonomik, pasi siç e dinë të gjithë, vendi ynë është një vend ku bizotron shumë informaliteti, pra ndërmjet bizneseve të ndryshme kemi shumë njësi ose qeliza biznesi informale, të cilët krijojnë një lloj muri ose një bllokim drejt përparimit ekonomik. Në pas duhet të them që shumica e bizneseve janë biznese të vegjël, siç e përmendëm, dhe ato pak biznese që janë biznese të mëlla ose masoneri, le të themi, janë biznese të kontrolluara nga prodhues të jashtëm. Pra janë biznese të jashtëm të instaluara në Shqipëri. Dhe këto biznese nuk janë instaluar në Shqipëri pa ndonjë arsye. Por pikërisht për faktin sepse Shqipëria është një lloj vendi informal, i cili nuk i zbaton shumë rregulla dhe është një vend mjaft i korruptuar. Dhe duke përfituar nga kjo situatë, atëherë këtu në këto biznese nuk zbatohet ligji. Pra, nuk kemi kushtet të duhura sanitare, nuk kemi kushtet e punëtorit, shumë herë infrastruktura le për të dëshiruar, edhe rrogat nuk janë shumë të larta. Kjo normalisht nuk jep mundësi zhvillimit të vendit tonë, edhe gjithashtu bllokon përparimin. Nëse mund të vazhdojmë në te. Ildian është, me që se ti tashmë je me ne, është dorë. Po, me antë celular jam më okej me internetin. Në lidhe me pyetjen e katërt, a kanë ndihmuar Bashkimi Evropian në zhvillimin e vendit deri më tani? Besoj një nga studentët
Do ta marrë fjalën. Në lidhje me pyetjen e katërt. Ne konsumuam më herët këtë, ishte Claudia që u shpreh. Kërkoj ndjes, sepse nuk kam qenë linjë dhe urojt kalim, shpresoj të kalim tek pyetja e pestë apo jo. Në lidhje me përfundimin e secilit lider në fund të debatit. Po mund të përgjigjen liderat për pyetjen e pestë? Pra, ne dëgjuam në fillim Clarisën. Më thani në që se bëndo një gabim në emra. Pa, Clarisa Muka, lider e grupit pro. Cila u fol për antarësime në bashkimin e Europian dhe se si a i do të sjellë zhvillim. Pastaj dëgjuam argumentat që listoi Rustemi, se ne nuk jemi gati, thosh Rustemi, e tonë të dhe një hap më tej, ti jemi pjesë e bashkimin e Europian. Pastaj u këtë të Claudia, po, dhe Claudia e cila në toj, le themi, në paraqiti disa argumenta që flisnin për çfarë ka bërë, çfarë kemi përfituar ne nga bashkimi Evropian deri më tani, dhe çfarë ka bërë, pikërisht ky proces, le themi, ky rrugëtim i ynit drejt antarësimit për të përmirësuar situatën ekonomike. Pastaj dëgjuam sërish Rustemin me argumentet e tij, që prapë konkludonin që nuk jemi gati. Dhe një nga pikat që duhet përmendur është pikërisht transparenca, ajo çfarë le të themi është një fjalë kyç e diskutimit, e debatit, jo vetëm për proceset, që janë ato proceset e integrimit, por për gjitha proceset e shtetëbërjes e zhvillimit në jo vetëm në Shqipëri, po kudo në botë. Pastaj u rikthyem tek pyetja si mund të përmirësohet zhvillimi ekonomik në Shqipëri dhe dëgjuam Emilianën e cili na renditi një seri sektorësh ku ka nevojë emergjente për ndërhyje, po janë sektorë të cilët gjithashtu ofrojnë një avantazh të vendit tonë. Dhe pastaj Rustemi përmendi disa elemente të tjerë të faktorëve të cilët nuk lejojnë ose të cilët mund të pengojnë zhvillimin ekonomik. E vijoj të diskutoj me Emiliano. Dhe siç thotë Eldiani, do u luteshim të dy lider, që në kuptueshmërinë time janë Rustemi dhe Clarisa, për të bërë, unë bëra një përmbledhje, le të themi, të asaj çfarë u diskutua, e të bëj një përmbledhje të gjithë argumenteve dhe qëndrimeve të skuadrave të tyre. Faleminderit. Atëherë besoj që filloi Clarisa, e që unë sa po kushova. Po, Clarisa, me pyetjen e pestë. Atëherë dëgjova të gjitha komentet e antarëve të grupit Kundra, duke u nisur nga të gjitha argumentet që kanë për higjienën, për standardet e ulta të vendit tonë, në qoftë se jemi neve ato që jemi Kundra, integrimin në bashkimin evropian, atëherë nuk mund të prisim që të tjerët të jenë pro që ne të integrohemi në BE. Në qoftë se ne nuk paraqesim të gjitha të mira që ka vendi jonë, atëherë në qoftë se ne integrohemi në bashkimin evropian, është fakt për sigurt që ne do të kemi një rritje ekonomike dhe jo një ulje të ekonomisë shqiptare. Në përmbledhje dua të rikthehem edhe një herë katër pikave kryesore, që në qoftë se ne integrohemi në bashkimin evropian, mund të të ndërpres vetëm një minutë, lutem? Po. Atëherë ne në të vërtetë kemi... Rustem, leta, sepse do me thënë argumentat mbyllëse, nuk i prekim folësit. Dëgjojmë të në fund argumentin mbyllës dhe pasaj ti kur të paraqesësh kundër argumentin tënd, do qëllosh me radhë argumentat të cilat të renditur Clarisa. Në regull, dakor. Faleminderit. Mund vazhdoj? Shpeshherë përmendim produktet shqiptare janë të një cilësie të ulët, nuk kanë një gjendje të lartë, por në qoftë se ne integrohemi në BE, në qoftë se e marrim këtë iniciativë, atëherë ne do t'i përmbushemi standardeve të BE-s, do të kemi produkte cilësore dhe do të kemi sipas legjislacionit të BE-s do të kemi kontroll të produkteve, të hyrjeve të daljeve të produkteve dhe të shërbimeve shqiptare, dhe kështu nuk do të rrezikojmë gjendjen e konsumatorit, sepse ne e dimë që konsumatori është halka e parë e çdo biznesi. Okay.
Clarisa, përfundove? Dëgjojmë, pata në shkëtje. Po, tani, do me thënë, kishim disa sekonda pa audio prej teje. Nuk e di nëse mbarove, apo jo? Ne, unë të pak të kushojme se të dëgjuari duke folur për konsumatorin. Po, gjithashtu, antarët përmendën për sektorin e turizmit. E din që vjen dion ka një pozicion geografike, ka një turizëm, dhe më thënë turizëm është sektorin ku ne duhet të fokusohemi më shumë, dhe në qovë se ne integrohemi në bashkimin e Evropian, atëherë dhe mundësit për zhvillimin e turizmit janë më të shumta, sepse ne do të jemi më afër vendeve evropiane dhe ato do të shikojnë të gjitha potencialet aktive që ka vendi ynë, dhe kështu investimet në vendin tonë do të jenë më të larta. Ash kisha mbarova. Faleminderit. Rustem, fjala është për ty. Ne si grup jemi grupi kundra, por nuk e se jemi kundra integrimit në bashkimin evropian, por thjesht mendi jon ka shumë punë për të bërë para se të shkojmë, para se të bëhemi pjesë e bashkimit evropian. Clarisa më punoi në rinim, qofse ne nuk themi të jemi pjesë e bashkimit evropian, kush do të thotë këtë gjë. Atëherë ne duhet të bashkohemi, të japim forca, le të bëjmë fillimisht bëjmë vendin ton për të qenë konkurent me vendet e tjera dhe pastaj rrugën për bashkimin evropian do e kemi të lirë, por pa vënë dorë në vendin ton, pa bëu vendin ton, nuk mund të bëhemi pjesë e bashkimit evropian. Dhe si lider grupi kundra, do të parashtroj disa argumenta që tregojnë vështirësitë që sjell integrimi në bashkimin evropian. Po i listoj shkurtimisht, Shqipëria nuk mund të përballojë konkurrencën me rajonin dhe tregun evropian. Folëm gjëra gjatë, por sërish konkluzioni i tillë është që kur nuk do mund të konkurrojmë, kur jo, po për momentin nuk do mund ta konkurrojmë tregun evropian. Dhe në qovë se bëhemi pjesë e bashkimit evropian tashi, do të shuhet made in Albania, nuk do ketë më produkte nga konkurenca e vogël edhe produkti vendas do të shuhet në një farë në mënyre. Do falimentojnë ose do shkojnë drejt falimentimit bizneset e vogla në vendin tonë. Vendi jonë me ato bizneset vogla majet, populli jonë me ato bizneset vogla po qëndronë këmbë. Në qovë se dhe nga konkurenca e lartë edhe këto bizneset do të shuhen, atëherë sërish kjo është një negativitet në qovë se në do marim pjesë në, do bëhemi pjesë e bashkimit evropian. Në qovë se sërish do bëhemi pjesë e bashkimit evropian, do marim më pak fonde nga kjo organizat, sepse në qovë se jemi pjesë e BE-s, do na konsiderojnë vend i zhvilluar, edhe pse ne nuk jemi akoma një vend i zhvilluar, nuk mund ta quajmë veten vend i zhvilluar në këto momente. Pastaj standardizimi dhe certifikimi i produkteve vendase në bashkimin evropian ka i kosto tepër po tepër të lartë, gjë që vendi jonë nuk është akoma gati për të valuar një kosto të tillë. Besoj se këto janë dhe mungesa e investimeve të huaja sërish është një faktor tjetër që sjell. Po, Orkidea, të lutem, mund të ndërhyj? Po, pa tjetër, po. Po, të lutem, pyetja e dytë, që unë kam pasur në skenar, por që për problemet e internetit, mendoj se nuk është trajtuar. Si ka ndikuar kriza e pandemisë COVID-19 në temën e diskutim? Mund ta trajtojmë nëse nuk është trajtuar, të lutem? Po, pa tjetër. Pyetja e dytë. Okej, pa me këtë pyetje, një nga studentët do të përgjigjet, do japi... Mund ta marrë si lejen, ndikuar... dhe dëgjoni? Po, Claudia. Si ka ndikuar kriza e pandemisë COVID-19 në temën në këtë temë. Kriza e pandemisë përkoi me një lajm të mirë për Shqipërinë, pasi u hapën kemi ku me 24 mars 2020 po këtë viti, që hapi negociatat për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Sigurisht kjo krizë ka ndikuar negativisht në përshpejtimin e vendit tonë në integrimin e plot të saj në evropian. Dhe pasi kjo ka zhvendosur përkohësisht energjinë dhe angazhimin për plotësimin e kritereve për antarësimin e plot. Kjo krizë mund të duket si e rëndë, por që është e kapërcyeshme.
Dhe sektori i cili është prekur më shumë nga nga COVID-19 është sektori ekonomik, ku qeveria shqiptare ka marrë ka miratuar një plan me masa financiare, ku i solli sektorit ekonomik në ndihmë 370 milion dollar, ku këto i ndau 25 milion dollar të cilat i çoi për shëndetësinë, për të përballuar rritjen e pritshme për numrin e të infektuarve. 100 milion ishin për ato kompani të cilët nuk mund të paguanin dot të punësuarit e tyre, 65 milion ishin për shtresat në nevojë dhe për ata të cilët nuk kanë punuar gjatë kohës vet izolimit dhe ishin e 50 milion dollar kanë shkuar për kamat vonesat për pagesat e energjisë elektrike. Por ky plan, do të thënë për ta parë në planin ekonomik, kjo krizë kishte pasoja edhe në eksporte, sidomos mund të përmendim në fushën e fasonerive. Kemi një rëndje të turizmit, uljen e kërkesës konsumatore, si rezultat i pasigurisë dhe rritjes së papunësisë. Kjo krizë nuk është vetëm në Shqipëri, por është në të gjithë botën, pasi kjo e goditi e ka kapur në befasi botën dhe ekonominë e saj, dhe parashikohet që Ballkani Perëndimor do të kaloj në një recesion gjatë vitit 2020 dhe duke qenë që për të mbrojtur nga virusi ose nga COVID-19, vendet kanë përdorur disa masa për ta parandaluar përhapjen e saj dhe qeveritë dhe shoqëritë janë përballur me kosto të larta njerëzore, sociale dhe ekonomike. Duke gjykuar nga një studim, nga një kërkim shkencor që kemi bërë, nga skenarët të cilët ka ndërtuar Banka Qendrore mbi rritjen e prodhimit të brendshëm bruto, shikojmë që këto skenarë kanë qenë me vlera negative, çka do të thotë që ky vit do të shoqërohet me një rënje ekonomike në Shqipëri. Besoj se kaq. Faleminderit Claudia. Faleminderit. Po, Eldian, mund të vijosh? Po, besoj se të 5 pyetjet që kishim në skenar u zëruan nga studentët. Nuk e di ndoshta a ke ndonjë pyetje tjetër për t'ju drejtuar? Po, unë në fakt e kam një pyetje, ne me kohën jemi mirë, kështu që kemi ende kohë. Gjatë diskutimit të përmendën disa element, dikush përmendi, Emiliano përmendi rritja të cilësisë fuqisë punëtore, krahasuar edhe, le të themi edhe sasisë e ofertës, ndërkohë që gjithashtu përmend që njerëzit po hikin, të rinë po hikin nga vendi, e gjitha me radhë. Në perceptimin ju, kryesisht, duhet jeni viti 2, viti 3? Viti 2. Apo sa përdo, viti 2? Viti 2, viti 4. Keni ende, le të themi, kohë përpara sa të dini në tregun e punës, edhe pse besoj se ndoshta një pjesë për jush mund të jetë gjatë, domethënë pjesë e tregut të punës. Largimi i kja jashtë nuk është ekolajt, nuk është shumë e thjeshtë, le të themi, sepse për gjitha sfidat që paraqet arsyen nga më të ndryshmet. Ç'a mendoni ju? Po e dua në mënyrë do doja meqense edhe më thot Lutjona që me kohën nuk jemi dhe aq mirë sa kisha menduar unë. Cilat mendoni ju se janë disa hapa, disa masa që mund të ndërmeren, që këta të rinë në Shqipëri? Cilat mendoni sektor të cilët duhet të zhvillohen? Për shembull, besoj se e keni parë që freelancer është një sektor, është një profesion, nuk mund quhet profesion, por është një mënyrë të punuarit e cila po zhvillohet në mënyrë shumë të shpejtë. Edhe ka të rinj shqiptar pa fund të cilët punojnë për kompani të huaja, nuk ndërmerren hiç me kompaninë shqiptare, por punojnë me kompani në të gjithë botën. Është një nga elementet, le të themi, nga rrisit, nëse mund ta quajmë të tillë, të cilat po zhvillohen, por sa mund të bëhet pikërisht që ne të mbajmë këta të rinj, këtë forcë punëtore ta mbajmë në vendin tonë.
Dhe, një nga vendet, një nga elementet, le temi, që ka karakterizuar periudën post-antarësim në BE të vendeve kryesisht lindore, të Evropës lindore, ka qenë zbrazja nga forca e punës. Hapja e tregut të punës do të thotë që ti mund të lëvizësh lirisht nga Shqipëria, që do të jetë, le të themi, në momentin që bëhet një vend i Bashkimit Evropian, në vende të tjera. Pra si mendoni ju që ne paraprim kësaj zbrazje akoma më të madhe, e zëm se themi mbas 5 vjetësh e kemi arritur, cilë mendoni se janë hapat që duhet ndërmerren? Ndjesë se ndoshta u zgjata shumë në pyetje. Ndërhyr? Por Rusta, mund të vazhdosh. Atëherë, si do e marrim fuqin punëtore në vendin tonë? Si mund ta marrësh një punëtor në vendin tënd kur ka një pagë aq të ulët dhe nëse ai largohet nga vendi i tij, bën një jetesë më të mirë, ka një pagë më të lartë, ka taksa pothuajse normale edhe pse paga është ka taksa pothuajse në të njëjtin nivel edhe pse paga është më e madhe në vendin tjetër. Ky faktor është primar, paraja është sot kryesore për pasur një jetesë ose për të kaluar disa çaste edhe më mirë besoj. Një pjesë tjetër është edhe si mund të hapim vende të reja pune. Në qoftë se nuk bëjmë një publicitet të vendit, po kthehem sërish ke zona Kallmit. Në qoftë se nuk investojmë, në qoftë se nuk pranojmë investime të huaja në këtë zonë, si mund të zhvillohet, ama në qoftë se ne zhvillojmë këtë zonë, krijohet infrastruktura e duhur, atje do hapen biznese, do krijohen vende të reja pune, do kërkojnë ekonomist, menaxher, profesionist nga më të ndryshmit, dhe mendoj se duhet filluar gradualisht me një marketing të vendit, me pranimin e investimeve të huaja, pse jo dhe atyre vendeve, edhe atyre vendase, me hapjen e vendeve të reja të punës, se jemi një popull i zgjuar, punëtor, dhe këtë zgjuarësim dhe aftësit tona po i përdorin vendet e tjera pasi dim bajnë punëtorët. Faleminderit. Faleminderit. Ndonjësh tjetër në çështë do të shtoj diçka? Përpara se ta mbyllim. Po, në qoftë se mund të flasu? Atëherë, një pikë e rëndësishme që ka lidhje me ekonominë, qoftë edhe në mënyrë teorike dhe jo aq praktike, është edhe ndryshimi i mentalitetit të brezit rinor. Pasi, në qoftë se do të pyesh çdo që të pyesin ne, është unë do të largohem nga Shqipëria për një jetë më të mirë etj. Dhe ne i rrisin gjithmonë vlerën vendeve të jashtme. Pra, nuk merrin fare me mundësitë për të zhvilluar brenda. Dhe në një hipotezë, në qoftë se ne e zem që do të futemi në Bashkimin Evropian, çdo shqiptar do të ketë dy zgjedhje. Ose do të emigrojë jashtë për të pasur një punë me një rrogë më të madhe dhe me kushte më të mira, ose do të rrinë në Shqipëri, pra brenda Bashkimit Evropian, po do të presë po me atë rrogë, po me atë kushte në një fazë tranzicioni që mund të zgjasë edhe 10 vjet, dhe të vazhdojë në një kushte mizerable, le të them, për një kohë të gjatë. Normalisht në mendjen e një personi zgjedhja më e mirë do të ishte largimi pra. Dhe kështu fuqia punëtore do të ulej akoma ndjeshëm se ç'ulet tani. Do të thënë parasysh se ne tani kemi viza, kemi pengesa të ndryshme, shikojmë që emigrimi në masë ndodh. Dhe heqja kufive do të ishte një katastrofë ekonomike përveç se sociale për vendin tonë. Dohet ta mbyllja me faktin që rinia shqiptar duhet të sensibilizohet për faktin që Shqipëria ka shumë oportunitete, kemi shumë të ri të papunë, të cilët nuk futen në tregun e punës, pra janë fuqi punëtore, por nuk duan të punojnë. Kemi shumë të ri të tjerë pastaj që limitohen duke bërë punë të rëndomta ofenduar njëri, do në thënë, thjesht limiton në një rrezë dhe shikimi pune, për shembull, vetëm kamerier, ku ata mund të fare mirë të futen në një shkollë profesionale dhe të kryojnë një zhvillim profesional,
i cili do t'i ndihmonte të zgjeronin gamën e tyre të mundësive. Kështu që edhe puna profesionale është diçka të cilët i është vënë rëndësi dhe do t'i vetë akoma më shumë rëndësi për rinin shqiptar. Faleminderit. Faleminderit Elian. Eldian? Nëse kemë një komentë mbyllës? Përshëndes studentët e dyja grupeve, ju kërkoj ndjes në lidhje me shkëputjen e internetit në fillim që më shkëputi pa nga rruga e debatit. Besoj që në përmbylljen përfundimtare të raportit mbi informacionin që ka dhënë grupi pro, gjithashtu edhe grupi kundra, do të bëjmë një përmbyllje më të detajuar në lidhje me arsyet pro dhe kundra të studentëve. Ju falenderoj gjithë studentët bashkë me Skedevin. Faleminderit Eldian. Doja t'ju falenderoja edhe unë dhe do doja t'i ktheheni gjërave tuaja, po edhe ndoshta të mendoni pak më shumë dhe në vijim dy elemente që mund të nxjerrim. Një prej tyre nxori Emiliani tani në fund kur flet për një ndryshim mentaliteti, por unë do ta çoja një shkallë më sipër, do ta çoja ndryshim kulture. Jo vetëm për të qasur më mirë me një antarësim të mundshëm, por për të zhvilluar ndryshimi i kulturës, si në nivel personal, në nivel organizativ, jo vetëm nëpër biznese, jo vetëm në institucione shtetërore, por ashtu edhe në ambientin akademik, është i rëndësishëm. Dhe elementi i dytë përveç ndryshimit të kulturës ka të bëjë me ndryshimin e sistemeve, në sensin që gjërat se si janë bërë deri më tani kanë funksionuar në një moment të caktuar dhe kanë shërbyer një qëllim të caktuar. Duhet jemi më të hapur tashmë në të gjitha sektorët për të mësuar më shumë, për të marrë për të thithur dije të reja dhe mbi të gjitha për të zhvilluar, ashtu si Emiliani e përmendi në fund, për të zhvilluar. Për të zhvilluar, për të patur vetë dëshirën për të zhvilluar, por edhe për të aksesuar të gjitha burimet që janë aty jashtë, për të qenë më konkurrente ke fundit në treg. Jo vetëm bizneset e kanë këtë detyrë, kemi dhe ne si individ. Po. E drejtë. Shumë kënaqësi dhe uroj që të shihemi së shpejti në mos në debate të tjera, por në momente, le të themi në platforma të tjera për të diskutuar. Kalof një fundjavë të këndshme. Faleminderit. Faleminderit. Ju pafshim. Ju pafshim, faleminderit.